Përshëndetje të gjithëve në një video të re. Nuk e di pse më doli kjo intro, ja, kështu. Por diçka ndryshe, pak ta ndryshojmë të njëjë rutinën. Kështu që fillojmë një vlog të ri. Kush e kishte burin këtë javë në shtëpi? Kush e kishte një javë në shtëpi burin e nuk u stërvit gjithë javën? Unë bërem për tancë këtë javë. U stërvitëm një ditë. Tre nuk u stërvitëm. Sot është e katërta, duhet të stërvitemi të lëmna. Ishte një javë e rënd. Nuk ishte një javë e rënd, ishte një javë që mu kalua pak energji negative në përgjithësi. Edhe kjo gjë nuk më ndihmon psikologjikisht, edhe kur nuk jam mirë psikologjikisht, bie edhe truperisht. Po tani është shtun, ka diell. I'm very very happy. Sot më shumë mundsi do filmojmë edhe një video për një bashkëpunim, justo? Yes. Kam një bashkëpunim të ri shumë të bukur, po që është për TikTok, kështu që nuk do rit ju lodh këtu. Mezer po pres ta filmoj. Dua të jem kreative këtë ditë, të bëjmë shumë gjëra të bukura. Por njëherë të pim kafe, të vë nuk pivam kafe. Nuk bëjmë gjëra të bukura, nuk jemi kreativ, ti e shajm burin. Shajmë, je po shave burin. Unë të shaj vetëm në momente krize që s'kam pirë kafe, jo kështu kot. Edhe unë do ta kthej në moment krize që ta kuptosh mirë që Luani nuk preket. Po, kush është Luani? Unë, Luani poezis, po është metafore. Ma hajshe buk. Djena ka gjuar milo në orën, që ore ishte peti? 5.20. Në orën 5.20, se deshte të dilte, se kur e nxirën brenda ditës jashtë, ka frikë, dënë të futet në shpi. Pas taj kujtët në orën 5.20 më gjezit që dënë të dalë. E nga ndetur, ka ndetur mirë jashtë. Numëra dhe kartoni. Nuk ishte lartë. Të thash. Ti the që nuk e pe, po unë jam e sigur që ka karton. Ano, dhe shu e trova. Ose në base ashtë aty, po shkallës. Temim, të shkojmë të obi, të blejmë me boj, të barë, të thjeshtë, se pse duat të luaj studio. Po, po duat të luaj. E ka që kisha qefi në atit murit, nuk e përdora thuaj se fare. Të trurim do beja shumë gjarat të ndryshme atje që nuk ka. Edhe tani duat të bej diçka më ndryshem që të mundem të bej rilsa, outfit of the day, get ready with me, e të gjitha këto që bëjmë neve fashionistat të njohura internacionalisht. Të këtila kemi plot grojtëse. Po janë grojtëse për drurin. Se që dru do gruashti? Kolonën e kamës e manikinës, që të bëjmë edhe atë e bardhë. No, nuk e duat të bardhë. Që dë njërë do? Gold. Materialet u blen. Babi tha që mund ta luajm sot. E tha et sot, e të kalojmë dorën e dytë sot. Nuk e di pse tetrurimi ishte më i vështirë, që deshte të thashë një natë të tërë apo. Ka edhe ditë të mirë diell. Hapëm dritaren, është ditë perfekte, se po të kishte shi, po të ishte vrentur. Hajde burr, me zor po prisi ha, të vinte shtuna të futesh në punë. Gjithë alergjitë që vëmë hypin. Shpresoj të bëj mirë. Se vërtet është një herë që munduam bërëm një tentativë të luajm kuzhinën, e kishim bërë shumë keq. Shpresoj që kësaj rade do dalë mirë. I don't really know. S'kishim panelin e gazit, po. S'kishim panelin e babit. E ajo ishte paneli, bravo. Paneli ishte. Po ja fut kot, e kishim. Thjeshtë e kishim. Kishte dalë gjithë pulla buri. Nice, ne do e provojmë. Po s'doli, do marrëm një boja xhi në shtëpi të na luajë një mur. Sa lek do na marr? Sure. Pse nuk e bën artist Lelana ty me gjithë? Po lera ta e bëre. Po të dal uniformë bardhash halli lale. Po nuk ka shmuri drejt, s'kam çat. Kam mundi shë kartën gjithë, së ka shë treja, së qa lidhje ka me pullat. E dhe gjithë, e si se vjen turp, pëse nuk thua po nuk di ta bëj, turp të të vi, turp! Kemi karton po, ku hape shë drita këtu? Here you go. Vetëm ka gjara kishim ne. Kemi karton, është bërë me Miri Mang. Ja ku e kishim boj, mbajtëm blev. Hajda te, borea, traspira ekstra bianca, pronta a duzo. Mund të marrëm të hapëm, ose hapëm atë të rrenë fare, për momentin, shofëm që ka këtu brenda. Kjo është fisativo izolantum universale. E me që të pastrojmë urin? Tani, do veshëm robat e punës. A të punojmë.
dini çfarë? T'ju bëj un unboxing para se të fillojmë aty sepse na ka arritur Julia. E kam marr disa unaza të reja që dua të kombinojmë ato që kisha marr herën e kaluar të gjitha këto i dini. Mjafton të përdorni kodin ANATHAPA15 për 15% ulje. E t'ju tregoj çfarë mora, janë tre unaza. E para, kjo që e kam, po si e pat e deshte edhe buri, kështu që ja mora edhe buri, ta ketë vetën. I pëlqevi shumë Clyde-it, kemi pëlqevi mua shumë, kështu që ja u këshilloj edhe si dorë për burrat, lezrit, baballarët, për këtë doni ju. E pastaj, këtë tjetërën unazën, që është për mua, është një zemër me krah, edhe është e zezë, kështu që shkon shumë në kombinim me këta tivesh të dyja bashkë. Mora një tjetër unazë, që është shumë beharore kjo unaza, lajkur e pash e adhërova. Janë këmbët e një oktapus, këmbët e një polipo. Polipo quhet kjo, oktapus, polipo, është një gjë, janë dy gjëra ndryshe, nuk e di. Fantastike, edhe shumë fine, edhe shumë elegante për në behar në det fantastik. Siç e keni parë, është fiksim i ri, unazat. I love them. Edhe Julia ka unaza fantastike dhe nxjerr gjithkohë koleksionet e reja. Edhe kështu që të shikoni, kualiteti është garanci nga Julia, prandaj nuk e diskutoj me këtë muhabet, është garanci, nuk nxije, nuk prishe. Njerëz, po heqe dhe këto, perdet, me që po bëjmë punë tamam, që ti lajt. E di çfarë po, çfarë do bëjam këtu tani? Vetëm ata e çliroj. Po, bravo, që ta shtysh e finito. E ka për me shkallë. Të prishe. Më ngris perdja. Nëna më mori të më tregoj që Emi i ka çuar nënës time një letër për mua, kështu që Emi bashkë me Lulka, Emi faleminderit shumë. Edhe kush ishte Emi me? Ailin. Ailin. Ju puth goca. Sa bukur po kalojmë prap, unë buri. Nuk u nxejnë të gjitha bashk. Duhet vetëm njërë të bardhat e pastaj këto, bukur. Një nxehtje që jam shumë dramatike. Me këto punë që hapa vetës, sigurt nuk do stërvitem sot. Jeta, nuk kemi korrent. Na kemi mbyllur aty. Po thoja, sigurt nuk do stërvitem sot e sigurt nuk do kemi kohë të shkojmë të bëjmë rilin. Nesër, paktën na shet diel nesër. S'ka detersi brenda. Edhe pak aqe, kjo aqe është për të ngjitha ngjyrat, jo vetëm për të bardha. Qa do në të hapash? Ate që bleve blun. Te, bej si të duash ti. Do të më përzi pak. Thojnë femrat nga pëlqim buri me këmish me kolari. Hore, jo, të këshu. Duhet burnia. Ta këmish aty e kolari. Ja, ka lezet burit lëj nëj mure. Në gjis nëj plake. Me dorën e dy do i kështë e sigur. Në të zezën duat të shofë si do reagoj. E zezën e ka me rak. Njerës mos që shikoni të lagur tani, do i shikoni kur do thajt, se duket si grita në faktikisht. Edhe është dore e parë. Këto grejtë e Lidlit, greke, di arkam në këndi. Këto do bëjmë njerës, e të shpia shërmu i kemi pun, sa ordo kjo, sa grado kjo. Edhe deri sa bëjt gati fura, të tregoj Angela që vdolloli që ka parositur te Aliu, te Aliu Expressio. Edhe po prej se pako të tjera ndërko. Nice. A, po, dhe e vem në propte. Mora këte gjem që fut akullin brenda edhe bëjt top ka akulli. So stinking cute. Tani do laj, futuin këtu, shtyp këte dhe del në këte forma akulli. Prisa të jetë pak me e madhe. But it's okay, se për një euro e gjys, okay. Pastaj, ta krerin që brenda te dushi, kur ve shampon, ta fërkoj këshu me këte. E disha ta provoj, nuk disha ta hargjoj shumë lek. Kisha parë në Primark, po ishin ngjyra roz, jeshile, portokalli, edhe nuk shkojnë shumë estetikën e banjës timin, dhe kur e pash këte, ta liu e mora. Edhe fundit që nga ka rritur për sot, qa do jetë? Ah, mora shumë të këtila. Kisha marrë në Greqi, po ose ka marruar në Greqi, ose ka marruar se ka kaluar pa fund vite. Që bën vetullat këshu, vetullushka, tuk tuk tuk, tuk tuk tuk, tak tak tak, këto. Hey Google, metti timer 35 minuti. 35 minuti a partire da adesso. Të vim edhe këto, që më ngellën me skanve. Edhe shikoni që kam filluar nga e Clyde-it, kështu që do vazhdojmë ato Clyde-it. Më duket që javën tjetër do merremi me ndrimin e rrobave. Kam shumë palto këtu. Më duket që do vet disa e në Vinted. Kam ai shumë që nuk arriti vesh. Kam shumë palto xhaketa se çdo gjë tjetër këtu brenda. Okay Google, spegni ti. Mundem të hy.
Ash gati dreka. Ka bërë nusja burek. E që mund të bash, diçka e bukur. Ha. Ecë këtu me pjatën e mjen ha. Po, po si fëmi 5 vjeç. Si është jeta e punëtorit? Paktën e din që kur mbaron diçka, mbarove. Ti ke trurin, s'ke hallet të tjera. Dhe është punë me stres, ti me këmish, ç'bëj mua? Do të them babi. Për çfarë? Të marr aty në karton xhes. Ba, merr Clyde-in po se karton xhesin. Pastaj pa e super punëtorit që jam. Bleva edhe këto te Ikea Qarova t'ja u tregoj javën e kaluar. E që të organizoj pak tu dhe situation pash krevatit, që është pak tragjike situation të pash krevatit. Gjerat pak më mirë në për vende, të duken pak më bukur se e hapim. Do mblet plurin këtu. Kisha që beja, sot thasht i hapun vetes. O, zoti madhe. Perfekt, perfekt, perfekt. Po dikush do jeton të afermeje, ta dinit, do ishte shumë e fatë, se në këte fazë, që shofë sa gjëra kam, edhe kuptoj, më ngrinë nervat, edhe dua thjesht ti marrë të gjitha e ti japë, me roba, me palto, dy sheqe, me qarqafe, me mbulesa tavolina, me edhe krevatin t'ju japë, do me thamë, jam të ajo faza, që më ngrinë nervat. Eleana të keqen motra, merë një valigje dhe hajde, për ndryshe motra do i flakri të gjitha, ta kesh parasysh. As në shit jere, as në shit, do i flakri t'jesh ma shishof me sute balit. Jemi te dora e dytë e prapë zeza, po insisto ka shumë. Edhe prisa këtë situationin. Po të shopëm tani si do e ndreqim, si do, nuk e di. Nuk ka internet babi. Edhe s'mundem ta marr ti çaj hallin tim që s'po ikën e zezë. Përfundoj kjo video sot pastrove mua. Shurë, e ka të shkruaj të fatim, të rritë pastroj gjithë ditë, nuk e di si ka mundësi. Një mur desha të lyej. Po ja që dolën edhe gjërat të tjera. Gjamat i kam lartë, thjesht me që fillova, po bëj një këshu pastrim të shpetje kush e di qarë, se janë të pastra. Una pres tips për gjamat si lani juve, sepse në disa herë më rinë ato shenjat e bardha, e dini ku lani një gjamin gjelin shenjat e bardha, edhe pse nuk e lajmë azak si gjamat, se azak si ben akoma më të dukshme ato vizat. Shu që po keni do një super hack që mos ngjelin ato vizat, i pres në komente, më shpëtoni. Edhe i thava, shkera e parë që po i pusë më tharë se këto. Ani do i marri dhe do i e kuros direkt, që janë edhe pak si të njoma. Por e dini që? Do bëj një kafe të pi. Po më dem kurizi, më ka zem kurizi. Kontaktova më në fund me babi, e më thaj që duhet i kishim kaluar një dora stara saj të zezës. Janë në sa vende ekzistojnë ca pika nga boja e zezë, që Clyde në basë nuk i pa. E kur kalovi dorën e dytë e pa shune, i thash po këto, edhe më tha babi që duhet i kishim gryejtur me letërës me rilik, shu që do e bejmë nesër, më tha talem të thajtë sot totalisht, që t'i gryejmë nesër, t'i kalojmë një dora stare, pas taj të kalojmë boj, për sëri si për të zezës. E shpresojmë që nesër të mbarojmë, po për momentin e kemi lënë të thajtë. Ajo ngjyra roz fuksia ka ikur komplet. E zero probleme e fuksian, kështu që po do vini ngjyrë të zezë në muret tuaja, mendojeni mirë para. Don't be like me. Think before. Think about everything. Do your calculations and then act. Nuk kam çumësh. Do me thënë çumësh ka, po ka çumësh normal të Clyde-it, nuk ka çumësh soje. Do pi kafe të thjeshtë pa punë. Lava
Lidin, që bleva në Ikea, që ta le këtu. Kami si ta le këtu në cep që të duket nice and cozy and sikur nuk e munduar. Kshu e lej njerëzit. Dhe pastaj e ven like this. Ah, më dhe më kurisi. Njërë e gjysëm që po e kuros. Isha që isha e kuros edhe robat që kisha prekur. Këto dy perdet e studios nuk je kurosat se nga momentin që do gryem nuk ka kuptim të rriti e kuros. Do ben zhumbra, do e kuros momentin që do varen. E do varen për të mbaroj lyerja. Ora ka vajtur 8 e ne kemi që në mëngjes me shpin, që në mëngjes. Ka mullur një sekund, vetëm kur kem ngrën bukë. Mirë mëngjes! Isha duke pritur burin, se po kalonte edhe Astarin, që tani që do shkojmë të pim kafe të thajta aty brenda, pastaj të kaloj duart të bojës, fillovi mirë dita, domethënë. Edhe më po mpjet kafe shumë, të tipit shumë keq fare, dhe nuk kam në shtëpi as gjëra për toast, as për cappuccino, e thjesht po pres burin të mbaroj, e po vdes për bukë, shife. E shkreta të higjena. Edhe sot jam Pashkët ortodokse, se ato krishterët kaluan javën e kaluar, kështu që gëzuar Pashkët. Do desha idealisht të jem në Greqi tani, sepse supozoj të ju tregoj Eleana, do shikoni si kalonim ne në Greqi për Pashkët. Ishte bukur, ishim të gjithë bashkë. Po, pishin mish, hanin mish. Hanin të tjerët se unë se hapo. Lajdi tha që po muzion të e në mëngjes, po unë nuk e be di kur po muzion të, nuk e më digjuar azea. Isha like dead. Po ikëm pak te panorama që ka i stroj Lioro. Që ndodhi tani? Më doli një TikTok të një goci që thoshti që stroj Lioro, për ju që nuk e dinim base, është një dyqane fizike dhe online me bijuteri këtu në Itali, shumë i famshëm. E thoshti që kishte nxjerrë një si tip konkursi që përgjigjesh disa pyetjeve, edhe pastaj mund të fitoje 250 euro që të harxhosh aty lek. Edhe bera una nuk e fitova atë, po bara Bart, thoshte ajo goca që bëri TikToku, të vjen një email që ti shkon në një dyqan stroj li, ja tregon edhe ke dy zgjedhje, mund të zgjedhësh dy biju. Edhe e bera, më erdhi emaili dhe dua të shkoj te stroj li të shikoj që do më japën. Jam një sigur që do të thonë ble e një, dy e ke fala, soj dhe qëka të këtjel. Dhe në bas? E, ajo nuk e thakt, ajo tha thjeshe të nëzërën dy mund të zhidhe këta do eshe. Dhe në bas? Jo, bas nuk vetë, në bas është situati, unë nuk thash atë. Një kafe, më një kafe, se nuk të pot kërë. Jo, po una nuk them që nuk është situati, në bas është ashtu situati. Dua të shkoj të shoh po do jetë vërtet apo jo. Po do jetë vërtet do ja them të gjitha ju gocave që jetoni në Itali ta bëni. Nuk e di as po do jetë diçka e bukur. Nuk besoj që do të shtrojli. Bravo. Nuk e se do jetë diçka e bukur se zbena apo do je diçka vler apo do t'japëm flori po ta dham falas diçka. E thjesht jam shqiptare edhe gjërat falas më shijojnë shumë. I kam qenë. Atëherë, dhuratë lodhur. Nuk e di po ishte stroili joni lodhur. Kjo ishte dhurata, një qese stroili. Asaj gocës në TikTok i kishin dhënë varse, edhe i kishin dhënë me këtë material, një si tip poshet vogël, që kishte brenda produkte që të pastrosh bijuterit tënde. Kështu që mbase ishte thjesht i lodhur joni, I don't know. E kam bërë edhe nga emaili Clyde, duhet të shkojmë te një stroili tjetër. Çe ishte? Shtu po më gjë. U qa goma, ndalo u të shofën po ka ndodhur gjë më kjimës. Jo, ka rëndi qka tu të gjami, ja, baglat e... E u digjua ka shumë, e nuk janë bagla. Bajga. Bajga. E bajgat janë të lopës, nuk e di po janë të zoqve. Baglat janë të zoqve. Jo bagla, bajga quen. Shkruaj në internet. E nuk janë të zoqve, janë të lopës bajga. Unë erdha thjesht të ndroj makinën edhe po ikëm në Roseto shpejt e shpejt se mbyllet për pak edhe të blejmë ndonjë gjë, se shtëpia bosh thuajse. Dan, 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 super dan. Krokanqen, kush ka sjell krokantini? Shive që atë ka bler gruaj aty, e ka bler veç për ty nusja, blerare të bur, edhe highlander që janë të preferuar atë të vetëm për ty. Kur bëm pushim t'i hash? Se të bëmur e monster? Asja nuk bler sojt në këte jetë njërës, asja. Jo. Not at all. Nuk ka nevoj për hol të dedikuar, këto janë blerja të kos, ushim për milon, pesto, qumësht, djath, falafel. Dan, ujtim pana që kishim bler qëfar me Clyde-in. Kaq. Ja kush di të festoj, e vla, ja kush di të festoj. Jo una. Oh, oh, oh. Kam këtë deri ballin? Ballin?
Jam bërë me boj? Jo. Sa të kesh nusën tate ti? Po. Princes, po, nuk iku! Po mirë, do la, e mbar a bar. Si po e shikon, jam vash a vash ik. Te pjesa lart ka ikur, te pjesa po... Po shduket pak. E, po po kalon Klajdi dorën e 4-t. Me shpresën që nuk do duhet të dora e 6-t e 7-t. Shpresën që tani do mbaroj kë mua bërë. Më kishte lodur shumë e gjyra. Pejt të larë, mburo që të bëjmë gati. E, si ju thash kam të filmoje një TikTok. Është edhe për bashkëpunim. Është një bashkëpunim me markën Nike. Like, what is going on? Do bashkëpunoj me markën Nike. Wow. Më kanë dërguar robat. E, ju të pejt të TikTok. Po ne vendosëm dje të lyheni me nuk dola edhe nesër Klajdikën. E, po iku Klajdi këtë javë unë nuk do mundem të postoj në kod TikTokun edhe mua nuk më pëlqen fare. Po fare të jem jo korogi e rekte me bashkëpunimet e mia. Kështu që do filloj të bëjmë gati. Që të jem të filmojmë. Tragedia e Dysonit. Ben Kaçurela, dalën super të bukura, fantastike, për gjysë ditë pastaj vjen. Ditën tjetër nuk e kemë. Kan shumë lehtë njerëz që të performojnë kështu këtë Dysoni. Shumë lehtë. Edhe diskutova pak me ju në Insta. Shumica më tha që ashtu është, it is what it is. Disa nga ishën fatë të përdoj shkumë për flokët e do mbajë, më gjatë. Nga momenti që haqgjoj gjitha të letë, shkumë i tisë, do e provoj, me shkumë sot edhe do shofën pastaj si do shkojnë. Edhe pse më në përgjithësi nuk më pëlqen të përdoj shkumë të flokën, fare, zero, shkumëra edhe la, nuk përdoj, asë në erë, i kam bezdi, i kam vërtet bezdi. Por, po ju them, janë shumë letë. Dimon, deri tani nuk kanë rënë, do me thënë, kanë rënë, po, jo aqë sa do kishin rënë normalisht, këshu që shkuma në dimon, po nuk e kam kreur akoma, e kur e krej, krej me krejrin që ka dëmë ka të mdaja, jo me tangle teaserin që përdor normalisht, shofën duke kaluar ora. Ndërko këtu, më në fund baruam, nuk duke të azja, iku e zeza, mba 17 dorve, e have white background, e vet një gjë, që nuk më pëlqen të kjo dhomë tani është. Drejtarja, dihet, po duhen shumë lek që të ndrojnë. Të tipit, kur them shumë lek, dhe me them shumë lek, bërëm preventivën për ato tre drejtare, që janë dyrë drejtare, kemi tre në shpita tila, edhe më tha 6500 euro. Pa grillat. Që grillat që ka kjo shpia janë grillat druri, është dru, tamam. Kështu që nuk e kam bezdi dhe mos i ndroj tani. Idealisht do i ndroj, por në një moment të dytë. Po dritare duhet ndruar. Tha 6500 euro për 3 dritare. Kështu që e kuptoni janë pak të tepërta. Kur ti bëjmë base, do kërkojmë preventive të tjera. Kur ti bëjmë base, do bëjmë njërë tjetër. Janë shumë lek. Kemi një vit qyrëm në shpia dhe kemi bler të gjitha me lekët tona. Do me thënë kreva, tavolin, dëllape, këtu, të gjitha. Kështu që... Nejse, kështu që ajo ma prish. Por, ideja këtu është që ose do vëmë një divan këtu. Një divan krevat që edhe kur vinë njerëz të munden të flenjë. Por nuk gjetëm një divan momentalisht. Do vëmë një poltron, një diçka. Edhe dua disa tavolinka. Prisni t'jau tregoj se i kam bërë save. Janë këtu, qelq. Edhe janë tre, kështu që mund të mbaj njërën të saloni. Edhe dy të vogla të mbaj këtu. Edhe kuptoni pak stilin, e shumë e bukur. Edhe këto janë 96 euro të treja bashkë. Kështu që nuk janë shumë të shtrenta. E shpërë laptopi me plur. Studio nesër dhe pastroj me themel, dhe pastroj mirë. Ndërko, fitova që të bëjë një cappuccino me që Klajdi po lajt. A, nuk e kisha shtypër qumë shim të bëjt. A, nuk është në prizë, e kam shtypër, nuk është në prizë. Kështu që studio duhet të bëjt pak Pinterest vibe, po atë tipil beroz nuk duhet të hejtë, se më pëlqen ekstremi shumë, si për skriva një stime, nuk duhet hejtë. E thjesht ati do shofëm si do rrugullojmë. Do shofëm si do rrugullojmë në një moment të dytë, sepse përveç dritareve që duhen bler e nuk do blen tani, duhen bler e kondicionerat. E mbani mend që vjet, ju thash, sa herë të më shikoni që harxhoj, më kujton kondicionerat. Po, e këto muaj do jemi momenti të blien. Edhe ato janë një tjetër shpenzim shumë i madh. Nuk e di si ja bëjmë njerëzit. Jemi dy veta që punojmë, pa fëmijë, edhe kur blej shtëpi të re, është shumë e vështirë. Do ja dalim. And the outfit. Kjo është bluza e Nike-t. Edhe paltoja, vura fundin, edhe vura edhe këto qizmet që kam tip cowboy me pak taka dhe yes. Bërëm seancën e parë, gjetëm një vend të bukur, besoj, shpresoj, e tani po shkojmë në një tjetër vend të bukur, e pastaj do zgjedhëm. Duhet t'i hiqej edhe paltën që të duket bluzat, se edhe bluza është e Nike-t, është fantastike dhe vetëm 15 euro. Po më dha në kodë do ja u jap. Edhe t'ju them që unë nuk përfitoj asgjë nga këto kode, paguajmë në bashkëpunimet e mia për kontentin që krijoj, po jo për shitjet apo për sa përdoret kodim, kështu që okay, është një vend që ka shumë njerëz, e njerëzit shohën edhe pse jeni në Itali, se sado jemi me tripodin njërin tjetrin, edhe duhet ta heq këtë turpin si për me që kjo është puna ime në fund të ditës, edhe paguim që ta bëj këtë gjë, edhe di që nuk është një punë komune me të cilën jemi mësuar, po është mirë që edhe njerëzit të mësojnë, po pat njëri me tripod në rrugë, mos e shikoni kështu.
Kalojnë e mbrapa Klajdit e shofën kamera, një në këshu. Ado, bejme dhe fotot, shifem. Po edhe shikojnë dhe, te kabinën. Edhe ulëm këtu në park, ka një si tip kantine të lezeqme, ka kosh shumë të mirë të pim diçka. Unë desha diçka të shtrydhur, po pëmbyllni, në këshu që nuk mund të më shtrydhni, ne mora diçka të gatshme. Erdhëm te Mykonos Grill. Është kjo këtu, edhe nuk është tavernë. Merr thjesht sufllaqe. Sufllaqe në dorë, mund ta hash edhe aty ose e po do e merr në shtëpi. I bën të mirë aman. Herën e parë faktikisht ma kishin ndjekur pitën edhe ishte shumë e fortë. Po herën e dytë e tretë që kemi erdhur ishin të mira. Po kaloni me tham hajde ma ja fusim i sufllaqe, që ka mbyllur, kështu që tani do ja fusim një piadina. Piadina. U je o J-Lo. O J-Lo. Ky paska ngjecur mes të rrugës i shkreti. Heca të burë, për osit gjonat mira, për nusën e për veten. E flokët vërtet me shkumbën mbajten më mirë, si që shikoni. Ishim duke u kthyer e shikon njerëz në rrugë që shkojnë me kal. Ndalojnë, han kali, ata kanë bira në dorë, e vazhdojnë hecat me kal jetën e tyre. Sigurisht që jam normale në botë. Edhe unë jam, kali. Edhe se në përgjithësi kam parë edhe herë të tjera. Desha të denoncoj publikisht mamin e babin tim që nuk më kanë bler një kal edhe të më rrisën me një kal brenda në qytet. Kaç kisha. Emi ngan këtë jo. Parasite? Parasite. No, ho fatto finta, se mi sono entrato. Mi ha detto qualcosa, ho detto no, devo far finta. Miaf, miaf. Gatti. Po pia shi. Ore, sa fillovi shiu, sa do le gamakina, fillovi shiu. Edhe qili në ton prëmu. Oho, iku kë. Oh. Eo. Oh. Qëpër ishte mirë, po tani, po bek aftotke. Po, filloj po fiksojmë shume unazat ngjyrë silver. Më duken më të bukura për përdit shmeri, më duken më stil yo, waka maka fon. Kusta na të të has me luce? Dental fixin e luce ime. Nom. Sa të njërit e tjetëri shkon të lyp, edhe pse sa i da snaki ati të haj, bo. Të është ti si japëm ti qenit haj do njerë. Sa kënde ande, eh? Jashtë u banat, këshu që do merim i nesër, si ju thash, mund të jendashur 2 ditë, batit së danë. Ti pastroj që ti fusë në vend, në zrinë këtu në mes. Ma mami më ka mësuar që për i veshët pucët, ere do në ti fusësh në kuti ose brenda në dolap, duhet ti pastrosh që mos e vesh pis dolapin. E fillojmë tani këtu që është plori madhë. Yej! Okej, super. Dua të marrë disa mensole quen, raftka, t'i varë në murë. Dua fërditën të bëjtë bardhë. Dua televizorin në base blak, të zi. Këte dua të heqë se zben. Edhe këte dua heqë që dhe qojnë o bordë, nuk e se dua heqë, por nuk ka kuptim, nuk ka me lidje këtu brenda. Presoj se më shpetë vje divani kënde. E dua të bëjtë pak më neutrale kjo pjesa këtu. Gjendë njerë robi pache. Nuk e di pse po ja bëj vetë si më të vështirë. Të marrim tekurosin edhe ato perde. Thank you.
Ka zonë një lodhje, po më dhem krau, edhe desha të stërvite. Desha të ikë për vrapë që po bja shi, po të partën të bëj shtrime, po jam jo lodhur, ndihme kuputur, ndihme që trupi im po mle, po ikën. Edhe thim t'ja fus kafe, kam marrë pushim, se kam grytur gjithë ditën edhe tu krau njëre kam masakër fare. Kam të vej dhe lavatrice, po nuk mundë me, më lodha. Nuk ju tregova, po pastrova të gjithë shpinë, nuk e se pastrova të dhomën. E kurose edhe këmishat e klaj e ditë me që kisha hekurin e hapur, edhe këmishat ishin atje që po prisni. Blodha një qike këtu jashtë, blodha edhe këtu, lava edhe shapka tona, shikoni si ma ka bërë me boj Klajdia të pjesën, se nuk e kishte pastruar, ishte i gjitha e bardhë, po kjo pjesa këtu la, ajo ngeli. Po, të bëj kafe, më duhet kafja. Kafe, zhvera një. E di një qara harova. Këto, ka jedur, nice. Kura re, kure mbusha, njera nga këto, ka këtu një vrimkë, këshu që rithte. Ma të shof tani se sa ka dal, edhe sa ka dal. Dhe i këtu, nuk kam një më të vogël, fatkeqësisht. Që sa herë të duam, mund të marrëm që këtu, edhe unë do vazhdoj të mbush këte, derisa të mbushet kjo për shembull. Thjesht shofëm njerë po e zhver, e pastaj të tjerat. Shikojni! Ja ku janë! Kam ngelur edhe ca këtu. Disa kam dalë kështu, do me thënë ujti nuk ka dalë fix stop, ku duhet ja heqësh këte. Të gëzojt njeri ju me budalaliqe. Po, do të marrë edhe në formë zemre je tani. Me që topkat këto i provova, marrë në formë zemre jere, fluturave, edhe të kemi shumë loj formash. Tani pa afrojt e behari këshu që dhe përdorë më akullin, se në dimër, ne si familje nuk e para përdorëm në dimër. Këshu që, I like it, nice! Dhe duhet të marrë tapër më të vogël të kem. Më duket po tregon të njëra në TikTok që në Shein kishte gjetur tapëra me 2 euro. Më pak se 2 euro. Kam tapër të vogël pas qelqin, nuk mundem të afus të frizeri qelqin, supozoj. Dhe trurim do qajt qelqin po ufu të frizeri. Ah, kafe. Si e shikoni, doli pak një fije diell, gjë që më motivon shumë mua, kështu që vendosa që unë ushtrimin do i bëj. Nuk kam gjë më të mirë të bëj me jetën time në këtë moment, kështu që let's build our summer bodies. Edhe në përgjithësi më pëlqen të stërvitem këtu brenda të shtëpisë drurit, sa më duket sikur ndroi pak vendin. Nuk shoh vetëm shtëpinë, shoh edhe këtë të drurit. Si duhet të luaj pak e me Milon të lodh. Për ton, pastaj merë vendimin të besh edhe pastaj i lumtur që e bere. Po mora këta topin, a i luam vetë me këte. Kështu që do marë këto të dyja. Miluse! Miluse! Jeni leska ime! Ndërko këto bizhamkat këtu, janë dhurata e Albionës për ditëlindjen time që do ta falenderoj edhe këtu publikisht se kur më arriti dhurata, kisha mbyllur vlogun, pastaj vura për të lartë derisa ti kurose kalovi koha. Më arrin një pakun nga Victoria's Secret. Tha shumë pakun nga Victoria's Secret. Kam unë bashkëpunim me Victoria, me shoqen time tjetër imagjinare. Tha, "Ups, ka ditëlindje Angela, ti dërgoj një dhuratë." E hap kutinë shok bizhame dhe Albiona që ta dinë është person i parë që më tall për manin time me bizhamet dhe është person i parë që kontribuon që kjo mania të vazhdojë dhe të zmadhohet. Adhuroj, jam bërë të preferuarat e mia. Edhe kush do të më bëj durat, të di që mundet të më falë bijame. Edhe pse kam shumë, janë gjëja që më lumturon më shumë në botë. Bijame, qorape ose shapka. Këto janë duratat që mua më pëlqejnë praktike. Edhe me që kemi ngrënë shumë plur këto ditë, edhe nuk kam bërë asnjë trajtim për fytyrën, do i bëj. Tash me Edini face scrub nga Da Herbs, se heqim gjithë qelizat e vdekura nga lëkura jon. Pa, ka edhe një herë ulliri, po shumë relaksuese. Edhe do vazhdoj me maskën, që është për hidratimin e lëkurës. Do bëj një shtresë të mirë, të bollshme. Unë e vura maskën edhe të flokët tani, po juve keni pak më shumë kujdes se unë. Sa për Larsin, në formë shkume që është edhe limited edition, ju thash që nuk e kisha provuar, sa të provoj do ju them, u bën 2 javë që jam duke o përdorur, u fute top listi, u do me thënë të top 3-shi i të preferuarave të mia, ju e dini që mua më pëlqen shumë ajo e La Roche-Posay, ajo në gjyra blu, po ajo më lën shumë të thatë lëkurën, do me thënë pse pastron mirë e të gjitha, pastaj lëkura ime e ndjej që tërhiqet, derisa kjo bën të njëjtën punë edhe nuk e le fare të thatë lëkurën, kështu që po keni lëkura delikate edhe po keni problem me larës ju të rëheqën lukurën, duhet t'i hitni një sy kësaj këtu, që është fantastike. E si që jemi këshu me maskën, dhe
fillojmë të bëjmë një sallatë. Morë këto domatet, që kur vajta kësaj radhe në laiki, nuk kishte ato të vogla që marrone, kishte këto që nuk e di si quhen këto domatkat. E këto janë të vogla, po janë ndryshe. Edhe më tha që janë shumë të mira për sallatë. We'll see. Kam mbaruar kastravecat. Duhet të kisha ikur te Lidli sot, po një njerëj jam, ç'o bëjmë përpara? Uhuh, kjo doli në formë zemre. E shë butë si domate me sa shofë. Edhe mua në përgjithësi më pëlqen domatja të jetë e fortë. E frutat, e të gjitha. Më pëlqen ato që janë nja. Hidratimi final. Dhem si kur po acarojt situata nga plurat këto ditë. Burim që më mbyll tostin me këto që ka vetë buka kur i hapë. Po të sa i ble unë ato. Për këto e kam fjallën ato. Shepur, just like that. Kolaj, eh? Desho të bej vezë, por nuk kam shumë rrit, ju them të drejtë, nuk po më hajt shumë. Edhe nuk dua ta detyroj veten të ha shumë, kështu që bëra sallatën, do u bej edhe një tost and I'm good to go. Hajde, provojmë këtë domaten. Si shi e mirë është, në shumë më pëlqen që është e butë. Njam, njam, njam. Erdhe ora dhe ku këtu ta mbyllim këtë vlogun e ne do shihemi si gjithmonë te video e radhës. Mua.